nu ka më asnjë lloj basti, nuk ka më asnjë lloj kazinoje elektronike në asnjë zonë të banuar. Dhe ka dhe një temë tjetër apo një aspekt tjetër që është rëndësishme të theksohet, sepse janë bërë spekulime edhe me çështjen e kazinove elektronike dhe me spostimin me demek në periferi, nuk ka asnjë spostim në periferi. Kazinot do të jenë të mundura vetëm për hotelet apo rezortet me 5 yje në zonat e definuara me vendim të qeverisë dhe të gjitha autoriteteve përkatëse të planifikimit të territorit si zona turistike.